E kom nxjerr të gjallë atë ditë, edhe armët e tina, dhe me thonë i kom nxjerrë. Ndërsa familja ka qelë pone për ta, a? Po, familja në Gjermani ka qelë të pone për ta. Ka menu që kam vdek? Po, bashkë ka qelë me familjen e baterif, dhe me thonë ka qelë, se ata janë të afërm, ka qelë edhe për ta të pone edhe për familjen e vetë. Zboshke kanë mujtë minem, dhe të gjitha familjet e kanë mujtë zboshku. Edhe une arrita në borë aty, kur arrita e kom zatet Hamdin nipin e tyne, e kom zatet Jatish Smakiqin, edhe Nasup Veliqin që ishin konë aty në borë të miqve tonë. Edhe unë ju drejtova që a janë gjallë, tha jes janë gjallë. Thash unë e di që bunkeri është nër motra kokodhomën është një bunker që është i marun, ata atëherë tani u binden që pidiun aty edhe shkum të lyp e gjeta unë e Gjaferin aty, Gjaferin me 11 antarë, plus edhe nonën e ka pos 60 vjeçare aty u konë bunker, e ka pos edhe një me të metna një thmi që u konë shumë në gjendje tronë, ata ishin kohë thuja tonë kom, kur ju ma vytën e për mi kop aty të bunkeri, për mi kop atë derën, e ka ngreja me dësinxhiru ku ka mi këput gishtat, e si edhe ja ka qu automatit, ja ka nisë me na bërtit sërbisht që largoni si ju vras tonëve. Edhe atëherë unë, tu i thonë që unë jam miki fetajt edhe tu e morë me të mirë, jam hi unë shpejt dhe ja kom gjitë për automati, ai mos ka mujt me se e lëshën në kom. Edhe i kom nxerr pe atujt edhe i kom quen për kas tepër, te Nezir Ismajli. Masi që i kom lonë te Nezir Ismajli, jam kthy apet pe atje, për me ardhë me ju nimu këtyne për me i varros varrezat, për me i qelë aty me ju nimu, po shket kishin pas dho urdhën që asnjë njeri këtu s'bon mo me konë për me. Aty ka pas shumë edhe hoxhallar që u konë një i Prizerenit që nuk ja di emrin për momentin. Qysh Po, Feta. Feta. Po, Feta, Fetaj, na ka drejtu me mulla Brahim, me mulla Mulla Jetullahin e Polacit, me i drejtu e pej kible, ka unë kible, ata na kanë kallzu ka me i qelë. Ka pas edhe pej kline shumë, të klinës që janë orë na kanë nimu për me i qelë vorët, Skenderajt, po edhe të Polacit ka pas shumë atë ditë që i kena hap vorët. Kështu që qështu kanë ndodhë atë ditë ajo ngjarje. E ki edhe një rast interesant, baca Isuf, nëse s'ka bëj, kur general Sami Lushtakut e ke shpëtu jetën. Qysh ka ndodhë? Po jo që ja kum pshtu jetën generalit se ai u koja armatas jetën s'kum mujt me ja pshtu, po kështu që ata ishin duke ardhur neve me na ushtru me dy oficert, Kamer Hamzën edhe Islam Mecinin në Polac, me na ranis neve aty edhe me na kallzu qysh me i përdor armët, se kish tri që alo nuk dishin qysh me përdor armët ato. Po. Ata u kue ose bej atëherë një armë pushim, po shket janë kohë të listat e zonët që i thojmë na, edhe këta janë zatet në ta. Edhe Samia del pej kerri për shkak që e kanë pas bashkimin generalin Bashkim Jasharin, e kanë pas, dhe me thonë, kerr aty me Nuredin Lushtakun edhe Samia, Kamer Hamza dhe Islam Mecini. Edhe Samia tet nal ma kerrin edhe del pej kerri me Kamer Hamzën edhe shtrehohen mas një traktori. Po atë shkiet të zgjujshin as ta dhe që jena orë na. Kur janë orë ta na kanë kallzu neve, une veç kum arrit si kanë kallzue, dalë jam shku edhe me në jam dalë për para, i kum thonë pa më vro mu, ti s'ki më vro edhe më ka thonë mos gjuj njerë. Bravo. No, Baca Emen, e ki edhe një diçka interesante, në vitin 94 kanë ardhur dhe do parti politike dhe janë taku me komandantin legjendar Adem Jashari, çka është litë aty dhe çka ju ka thonë Ademi, nëse... Po, më kujtu edhe. Po janë ardhë, atë nuk u konë ku e dimnë të konë. Edhe... Kush ka orë prej partive? Plaku, nëse i kishë pasu, ishin pas orë në ata. Nëse me emna s'pi përmenë, u konë, me s'ka bufra, u konë Unikumbi, do të Unikumbi, do të levizës e në konë, do të burgosin politik. Të LDK-së ka pos? Valla më duhet, s'po guzoj me thonë, se s'është të marru këtë po. Pjesë, i banëm lak, jam të menu, jam të mujtë miro. Po. Kështu atin. Dhe, Plakën nisa me vetë pa i së më kallëzën, këtu sene se po dhe të mos u përzi. Çka ju tha Ademi aty? Edhe erdha Ademi me Hamzën, në mbrëmje, në terë, edhe tash, Hamza më gjithë shkollër për pjetë në kullë, Ademi qiti me mitralez. Në derë të udës. Gjujti? Po, gjujti, kështu bërë, edhe ja shtatë të copa dhe. Edhe hene në aty, bashkë që që në televizor me mjekër, mitraleze, automate, katarësh, adin, bumbët për unë. Si që që stupë? Po, edhe hinë aty, ata mbeten, ata musafirët. U penë? Po, u penë, një unë me shishë sakis, janë nisi për piqen aty, se mu asë bardokë, ju do kej vëcër. Edhe nuk mujtën me razit, sojtën me bu aty. Se çka i tha Ademi? Po, Mu bo llaf, banën llaf për luftë, mu bashkangjit me luftu për, për venin, mu bo populli bashkë, mu bo për shembull burgosit politik për që e një konë në burgë për kështu e në atonë e këtonë, edhe aty partitë për shembull e kanë posë një farë, një farë kështu që për luftë edhe për çlirim, po çlirimi nuk bëhet me, me llafa, dhe duhet me kap pushkën, maro me sëjtën fort fort me razit, edhe kanë 5 mëngjes, dolëm i përcjell, metën atë dhe edhe Hamza Nut. Edhe tash kur dolëm aty pi dyrve, pi përshëndet plok ata, se do janë konë trethit e kohës asaj dhe. Tha ka kena shpinë, tha moja, tha që saj dhe, tha drejt në shpi, tha shka në që o burë, tha valo, e tha, këta e kanë qitë, tha vetën, tha, kështu, tha me tha, tha, s'me tha më shty njeri. Edhe fakt, po problem u shty, se pejt në atë nishës. Kush thanë ata të partive që po, me Ademin po, se në shty? Po, po, s'una më me Ademin edhe me familje tyne, s'una më shty burë, tha se këta janë dalë, tha për ledin, tha, këta u zërë, tha me njek. Na, s'kena, tha fort, tha ka qik. Se tash ndodhen për shembull problemet pejt në atë nishën, ndodhen po. problemet, janë nesën me dalë gjinja jashtë, nesën me lëshu venin, nesën me lëshu mësusat, për shembull ka pa venin, një po. pjesë, janë nesën për shembull të do të lëvizje që janë kohë për shembull kështu nëse më lëshu se tash për që të televizore në trajshon në televizore nuk rreth. Vërtet. Po, tash për shembull për Gjermani, për atje, për Belgjikë, për atë të sumët nuk çlirohet vendi kon. Po sa men, e ki edhe një, një fotografi interesante me pushkë, e ki ti sot e kësaj dite e mbon pushkën e Adem Jasharit, a është e vërtet? Po, po. Ç'vije ti, a? Po, që kjo jam unë. Kjo është pushka që ta ka dhënë Ademi, a? Jo, kjo Kjo pushkë është me plakën, me bobën tem, e kanë rru me një automat e ko shamin e lidh në krye, Ademi është automat i shkurt. Po e di e kom po, po. E ai automat u merr në Besi, kur e mbro policia në Besi në 82-ën, mm. a tretën. A kjo pushkë është që e ka pos po. Ademi, a? Që kjo pushkë është që del aty në televizor me tonë. Po, e vërtet. Edhe tani Plaki e kanë e kanë rru me pushkë, ai e ka marrë e ka marrë atë automat, e ka pas mru Selman Berisha, na i kena thonë se Berisha, mbiemrin tash nuk ja di, si kena thonë Selman Berisha, e plaki ja ka dhonë automatin, e tani plaki e ka marrë ton, edhe met, tash e kanë rru për naj ditë, qysh e kanë rru, tash nuk e di, po marome, edhe hala hala ekziston kjo pushka. Pra, e kthehemi pak, kthehemi pak edhe edhe në ditët e sotme, për shembull, kemi po që qeveria aktuale që është Kjo qeveria e fundit, domethënë, e ka pas në një farë forme, një farë gjuhe pak si fyse, denigruse, përçarëse për ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Çka mendoni ju pastaj me? Qyre, na, se unë jam edhe si kryetari i degës në Skenderaj, dhe mm. anëtar i, i këshillit i, i kryesisë në Prishtinë kon, na e kena bojkotu këshillin organizativ qeverisë. Jo fejsa se u munun pak me na vesh në një farë këtë mediat e kështu edhe edhe kjo politika. Ja i kanë bojkotu festat janë ato, festat na nuk se bojkotu, se kjo festë është e jona, na vetë e kena bo këtë festë. Ata se kanë pos komandant Ademin, unë e kom pos komandant Ademin. Edhe kur për ymë nuk, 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 as si ushtari çlirimtar se ban ato.